Partia Socialiste është zhvilloi ditën e shtunë zgjedhjet për delegatët, të cilët do të marrin pjesë në kongresin që do të mbahet në muajin janar sipas parimit një antar një votë. Votimi është zhvilluar në të gjitha qarqet e vendit. Pas procesit të numërimit, Celia Rose, qytetit bregdetar, ka bërë të njohur emrat e delegatëve të cilët do të përfaqësojnë Bashkinë Durrës në Kongresin e Partisë Socialiste, i cili është forumi më i lartë vendimarrës i kësaj force politike. Ata janë: Enriketa Reggio, Lenada Gjika, Elio Jani, Spartak Kovaci, Arben Isaku, Marinela Kërçuku, Ana Dhamo, Agim Karaj, Roni Shqopa, Kastriot Gjangoli, Afrim Bakaj, David Ndoj, Zana Disha, Alneida Roshi, Aurora Hyka, Klementina Meqi, Mirela Gumeni, Alion Hysko, Gerta Leksi, Indrit Gjoka, Isanete Basha, Muarem Sula, Kadri Gjyli, Ani Dyrmyshi, Adrian Qela, Dorela Duqi, Nurie Gruçka, Anila Kapidani, Mihane Pashnjari dhe Rapo Osmani. 30 janë emrat e përfshirë në listën fituese, nga të cilët 15 meshkuj dhe 15 femra. Ndonë se i gjithë procesi ka qenë i qetë, asnjë prej socialistëve nuk ka pasur të drejtën të prononcohet në media.